Sfidat e qeverisë së re në Kosovë nuk do të jenë të pakta. Në aspektin ekonomik, analistët e fushës theksojnë se të gjitha partit politike përfshirë lëvizjen vetëvendosje kanë prezantuar programe të cekta. Rimëkëmbja do të jetë edhe më e vështirë duke marrë parasysh që pandemia koronavirus vijon ende dhe Kosova nuk ka nisur vaksinimin e popullatës. Sfidat e qeverisë së re nuk do të jenë të pakta, duke parë ndikimin që ka shkaktuar pandemia e COVID-19-shit. Duke parë deklarimet e mëhershme të aktorëve të lëvizjes vetëvendosje, që kanë pasur vërejtjet e tyre për ligjin për rimëkëmbje ekonomike, tashmë është në duart e tyre që të vendosin cila është rruga, cilën do ta zgjedhin për rimëkëmbjen ekonomike të vendit. Ne jemi dëshmitarë se gjatë gjithë kësaj fushate zgjedhore të gjitha partitë politike pothuajse kanë qenë të mangë këta dhe të cekta në aspektin e programeve të tyre, jo vetëm politike, por edhe ekonomike. Lëvizja vetëvendosje rezultoi fituese e zgjedhjeve të parakoshme të 14 shkurtit, megjithatë i duhet një koalicion për të qeverisur. Detyra e parë pritet të jetë zgjedhja e presidentit të ri. Mënyra sa po të konstituohet kuvendi, partia fituese, lëvizja vetëvendosje në këtë rast, duhet ta krijojë shumicën e mjaftueshme prej 80 deputetëve për me e fillu procedurën e zgjedhjes presidentit, edhe që më konsideruar përfunduar me zgjedhja e presidentit e pastaj me vazhdu me zgjedhjen e qeverisë, që mund të jetë një tendit munduon kjo. Në pra mënyrë që mos kemi rrezik të tillë, nëse dështon zgjedhja e presidentit, qeveria zgjedhet kot sepse vjen në mënyrë 45 ditë prej atij momenti që në zgjedhje. Në të njëjtën linjë mendimi ishin edhe analistë të tjerë politik në Kosovë që mbështesin zgjedhjen e një presidenti të ri e më pas të formohet qeveria.